Ministri i punëve të brendshme Xhelal Zveçla ka reaguar pas shpërtimit që ka dëmtuar kanalin e Iber Lepencit në Zubin Potoka e ka cilësuar këtë rast si një akt terrorist duke quajtur një sulm ndaj një infrastrukture kritike. Pas lajmërimeve, policia ka ardhur në vendin e ngjarjes. Me që rast është parë se rezultati një akti terrorist, një pjesë e kanalit të Iber Lepencit është cilësuar si infrastrukturë kritike, është dëmtuar, ka thënë Zveçla, nga vendi i ngjarjes, ku ishte së bashku me drejtorin e policisë së Kosovës, Gazmend Hoxhën. Nuk po flasim për armë të vogla, po flasim për eksploziv që nuk është e lehtë të gjendet në tregun e zi. Kjo patjetër që vjen nga rezervat nga stoqet e eksplozivëve të Serbisë, ka thënë Zveçla. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë dënuar ashtu për sulmin që ka ndodhur mbrëmjen e sotme në fshatin Verag të Zubin Potokut, me çfarë rasti është dëmtuar dhe kanali i ujit të Iber Lepencit. Ambasadori amerikan Jeffrey Vinier, përmes një shkrimi në X, tha se SBA-t po monitorojnë situatën nga afër dhe kanë ofruar mbështetjen e tyre për të siguruar që ata që janë përgjegjës për këtë sulm kriminal të identifikohen dhe të mbajnë përgjegjësi. Po ashtu SBA-t kanë dënuar dhe sulmet e fundit me granata në stacionin policor të Zveçanit me 26 nëntor dhe në ndërtesën e komunës së Zveçanit me 28 nëntor. Këto veprime të dhunshme nuk kanë vend në shoqëri demokratike dhe ata që janë përgjegjës për këtë sulm kriminal kundra autoriteteve legjitime të Republikës së Kosovës duhet të mbajnë përgjegjësi. Ndërkaq edhe presidenti Avios Osmani ka reaguar pas shpërthimit që ka ndodhur në kanalet e Iber Lepencit.